të ndalemi në kronik, të referohemi një lajmi të publikuar vetëm 2 javë më parë. Flasim pikërisht për operacionin Tempulli 4, ku është goditur një grup kriminal i cili shiste droga sintetike pranë shkollave të Tiranës dhe klubeve të natës. Për të kuptuar natyrën e krimit dhe për të kuptuar se pse ne ende nuk kemi një zgjidhje definitive të kësaj situate e cila duket sikur vjen shqetëson prindrit, por dhe komunitetin Tiranë, diskutojmë me zotin Fatjon Softa, i cili është ekspert i sigurisë. Kënaqësi që jemi së bashku. Mirëmëngjes, mirë se vjen. Yes, faleminderit. Është një operacion i radhës i cili nuk është i panjohur në fakt për qytetarët e Tiranës, të paktën në një periudhë kohore në 12 muaj ne kemi parë disa operacione të cilat kanë rezultuar në kapjen e këtyre grupeve kriminale, të cilat shesin drogëra pranë shkollave, ndonjëherë ndihmuar edhe nga individ caktuar edhe brenda oborrit të shkollës. Pse nuk kemi një zgjidhje definitive? Problemi i përdorimit të drogave nga moshat e vogla, të cilët sot fatkeqësisht operacionet kanë treguar që janë ulur, flasim përdorosit, ka një specifik në raport me Vendet Bashkimit Evropian, sepse në Vendet Bashkimit Evropian nuk përdorin droga edhe mosha, siç kemi të njëjtën shqetësim dhe ne, por me një ndryshim që ne përdorim shkollën për të bërë biznes. Ndërsa atje nuk është se kjo ndodh në avërsit shkollës. Atje përdoret rruga, ambjente tjera, lokalet e kjo. Kurse këtu është kthyer shkolla. Shkolla është kthyer në një biznes për të shitur petulla, për të shitur produkte ushqimore, për të vajtur dhe për të bërë abuzime me fëmijët, për t'i përdorur ata për motive të dobta banale dhe deri tek përdorimi i lëndëve narkotike. Dhe ky është ajo që ne themi me të drejtë secili nga ne e përshëndeti atë që themi operacioni Tempulli, po Tempulli 1, Tempulli 2, Tempulli 4, disa tempuj do kemi me siguri, dhe me sa shoh është e vështirë, po themi, pra aq kohë sa kemi arritur deri tani në goditjen që është për të përgëzuar tek përdorues, tek shpërndarësit. Dhe nuk kemi arritur tek grosistët. Furnizuesit. Tek grosistët. Se kemi 24 të arrestuar, por nuk janë ata. Nuk kemi arritur në nivelin që duhet kemi. Sepse dikush këta i mbron, dikush këta i stimulon dhe dikush këta i ndihmon. Dhe i furnizon bitin. Dhe furnizim patjetër, sepse nëse po themi godasim ato dyqanet e vogla, po këto dyqanet e vogla dikush shkojnë në marrë. Janë thjesht distributor dyqanet e vogla. Kështu që këta gjithmonë do të kemi njerëz të cilët e shikojnë qoftë për motive mbijetese, qoftë për motive pasurimi, këtë metodë që të shkojmë të jemi droga dhe fillojmë ta shpërndajmë. Madje janë ndarë me territore dhe lufta midis tyre vjen për shkak të territorit. Do të thofta, a mund të evidentojmë cilat janë drogra që shiten në më së shumti në ambientet e gjimnazeve, por edhe në nëndjeçare dhe në rang kombëtar, gjithë Shqipërinë, jo vetëm në Tiranë? Shiko, 67% të përdoruesve, po themi të moshave, janë mosha të cilët janë nga 15 deri në 30 e sa. Okay. 40. Dhe po të analizojmë, mosha ka filluar të bjerë specifike, që ka rritur dhe edhe ke 10 vjeçarët dhe ke 9 vjeçarët që përdorin, konsumojnë drogë. Dhe nëse bëjmë një analizë cilët janë drograt që ata konsumojnë, nga disa statistika që ekzistojnë, grup mosha nga 10 deri në 30 janë pjesa më e madhe e përdoruesve janë kokaina. M'falni, është kanabis. Kanabis sativa. Kanabis sativa i cili përdoret në formë cigare për shkak të çmimit dhe për shkak të gjetjes më të lehtë në treg. Pastaj vijnë drogra të tjera, të cilët vijnë më në minorancë, por prap ato zënë një specifik, është heroina, është kokaina, po kryesisht më shumë edhe lëndët sintetike, produkte sintetike. Drograt e reja. Dhe droga të reja, të cilët një pjesë, për shembull, policia ndër këto operacione zbuloi që ishte futur dhe ajo që ishte e njohur si tullumbace. Po. Pastaj është futur gelatina, e cila është në formën e karameleve, përdorimi i saj dhe disa elemente të tjerë droge, të cilët janë ekstazia, janë drogra të tjera, të cilët janë një pjesë vijnë apo mund të prodhohen ndoshta edhe në territorin tonë, por një pjesë vjen nga jashtë. Dhe madje në operacionin Tempulli, nga ndalimet u konstatua një rast shumë i veçantë, që vinte nga Amerika, që vinte nga Kanada. Kanada, po. U pasërtia e drogës shkonte rreth 91%. Pra flasim për droga të një pasërtie dhe të një cilësie të lartë. E mbi të gjitha që transportohet dhe mbrintet në Shqipëri përmes postës shqiptare, përmes disa pakove,
të cilat përdoreshin për një qëllim tjetër, sikur po transportoi diçka tjetër, por në fakt, në të vërtetë në brendësi kishte pikërisht këtë lloj droge. Posta, por dhe porositë të ndryshme që vinë nëpërmjet internetit. Sepse ata janë të rafinuar, nuk përdorin adresat e tyre, sepse në të kundër do të kishë mundësi që nëse do të agjërmonë të policia, do t'i gjenin personat ku janë. Përdorin adresat të tjera, ose përdorin ndërmjetës, për t'i përdorin dhe për t'i shpërndarë. Dhe nga njerë, ka ndodhur që brënda, po themi këtyre institucione, o ishë punojnës o punojnës të postës të cilët janë të përfshirë, sepse ata duan një lojë sigurie që në momenti që vjen të mos të zbulohet dhe të mos ketë mundësi të godit të rjetit, i cili duam ka një lojë organizimit. Dhe në fakt, Softa, nëse flasim për çfarë u sekuestruan në operacionin Tempulli 4, 1.8 kg lëndë narkotike kokainë, 18 kg lëndë narkotike marijuanë, 350 doza me lëndë të dyshuar narkotike sintetike, ekstazi dhe LSD. Flasim për drogëra të shitura pranë shkollave dhe klabeve. Si ndahen? Pra, cilat nga këto droga kanë shkuar më shumë në borët e shkollave dhe cilat kanë shkuar në klabe? Se bëhet fjalë për një tjetër tipologji në thonjza, nëse mund ta quajmë klienti. Po më shumë janë, e thash edhe ato më parë, që janë kanabisi, që zë vendin e parë, dhe pastaj këto drogë, për drogat sintetike. Drogat sintetike, të cilët thash janë disa arsye, sepse gjetja e çmimit është gjithmonë produkti i parë. Jo të gjithë kanë para dhe një pjesë e tyre kanë më të lehtë. Pastaj janë krijuar në formën e grupeve. Për shembull, për të qenë in brenda një grupi, dukesh sigurisht i dobët dhe jashtë, po themi, mode apo jashtë mentalitetit të grupit, që ti nuk je bërë pjesë e përdorimit. Pra ka personat të cilët e përdorin për herë të parë dhe për herë të parë ta fillojnë moshën 9 dhe 10 vjeçare. Dhe pastaj kemi ata të cilët kryejnë varësinë. Dhe kjo lloj varësie pastaj vjen dhe klasifikohet tek cilët zë më shumë vend. Dhe më shumë vend zë nga disa studime të ata personat të cilët kanë probleme në familjet e tyre. Pra o kanë divorce, o kanë zënë. Nuk e dallojnë prindrit një sjellje në këtë rast të fëmijëve, të adoleshentëve që kërkon para, po ka disa sjellje të caktuara që tregojnë që ndoshta është bërë përdorues si këtyre lëndëve narkotike. Se ku gjejnë parat këta rinj për ti bler këto drogëra? Parat gjenden në disa në forma. Por shumë forma e parë është që joshen nga disa të rinj në një moshë më të madhe që i bën që ti përdorin fillimisht. I jepet falas fillimisht, derisa fillon ai e kërkon dhe e kërkojnë. Pastaj e përdori, thotë, do t'jap dozën për ti do bësh dhe shitjen. Dhe kështu i kthejnë dhe fëmijët, i kthejnë në biznes. Dhe kjo është një mënyrë që mund t'japin 100.000 lek, po themi, në muaj, në mënyrën që ata të kenë si një lloj punësimi që të kenë këto para. E para siguron drogën që mund ta konsumojë dhe e dyta krijon disa para të cilët i merren në këtë formë. Një pjesë vjen sepse duan të imitojnë idhujt e tyre. I shikojnë ato që ai që ekspozon, që këndon për drogën, që del dhe ekspozon armët, që po, atëherë thotë një mënyrë për ta imituar është kjo gjë. Fillojnë ata të përdorin sepse kërkojnë të imitojnë ata që kanë parë në rrjetet sociale. Një pjesë e kanë pra, sepse çfarë ndikon më shumë për hapjen e fenomenit është mungesa kontrollave të rrepta nga ana policisë apo është ky presioni social që të rit ndjejnë që të mos dihen inferior, të mos dihen demode, të ndihen të përfshirë nga bashkëshortarët e vet. Janë shumë komplekse, por unë gjë e parë do të fajsoja familjen. Nuk ka një nën, madje përgjegjësia e parë vjen nënës, dhe një nën për të filluar edukimin e fëmijëve dhe mbajtjen e kontroll të fëmijëve duhet ta fillojë që në momentin kur e kanë mbarë fëmijën. Që aty duhet të fillojë komunikimi me fëmijën. E pastaj patjetër që në momentin e rritjes, nëse ti je pranë dhe ke mundësi ti japësh, po themi ndihmë dhe ti je gjithmonë pranë një fëmije, do jesh në gjendje ta kontrollosh. Pse nuk e di nëna me kë shoqërohet? Fëmia patjetër. Nuk e di nëna me kë shkon dhe flet fëmia në momentin që rri me orë pa me orë të tëra në kompjuter. Rri dhe orët e natës, nuk mund shqetësohet. Por nuk mund gjej një mënyrë nëse nuk është e aftë pak nga ana profesionale të vendos një sistem kontrolli në kompjuter që të çojë me çfarë komunikon që ta shërosh një fëmijë nëse fëmia fillon dhe infektohet nga këto probleme shoqërore. Sepse dhe ajo dëgjon ja këto në që ne flasim njerëz që janë përreth, fatkeqësitë që kanë mësuar familje të ndryshme për fëmijët e tyre. Sepse pastaj është edhe më e rëndë duke mundësi vetë financiare që të kesh mundësi ta nxjerrësh nga kjo gjendje të cilën duhet ta kurosh. Zoti Softa, mashkas nga përgjigjja juaj, kush është konsumator më i madh në numër të këtyre drogave? Vajzat apo djemt? Të rinjt vajza apo të rinjt djemt në Shqipëri? Janë djemt. Janë djemt. Po ka filluar të rritet frikshëm numri i vajzave. Ka filluar të rritet përdorimi nga ana tyre, por jo vetëm, edhe kanë filluar të hynë në grup vajzat edhe për të qenë shpërndarëse. Shpërndarëse.
konstatoi dhe ishte rezultati i kryer profesor policisë. Apo dhe për Tirana është kryeqendra. Sepse ka pjesën më të madhe të popullsisë, e dyta ka koncentruar pjesën më të madhe të ekonomisë. Dhe duam s'duam mundësia që edhe ata që vinë familje me qera apo jetojnë në një ambient të tillë, mundësia e mosnjohjes në këtë qytet është edhe që e favorizon. Pra gjen një liri, po themi, të një ambienti ku është më e mundur se sa në një vend që sa më i vogël të jetë më shumë njohë njëri tjetrin. Pra ndihen anonim dhe e bëjnë më kollaj këtë gjë. Të gjithë elementët, po themi, që mund të përfitojnë për shkak, po themi, të kësaj hapësire që ka, që ofron Tirana, kanë çuar në këto element. Përdorimi i drogës, një pjesë e tyre punon në qendrat e masazheve, të cilët ne e dimë se çfarë probleme dhe shqetësime kanë krijuar. Edhe elementë të tjerë, për shembull, duke punuar në bare, duke punuar në klubet e natës, kthehen jo vetëm përdorues, po fillojnë kthehen edhe në forma të tjera që janë përdorur. Kështu që operacioni Tempulli tregoi vetëm ato që ne kemi thënë, që në shkolla ka një shqetësim të tillë. Dhe në shkolla ka jo vetëm brenda ku përdoren banjot në radhë, ka brenda ku e quhet oborri, por ka edhe jashtë. Dhe kur themi jashtë, shumë herë kemi thënë që duhet përcaktojmë perimetrin. Me ardhjen e Zotit Balla, ju vu theksi kësaj gjëje që duhet përcaktojmë çfarë kuptojmë me fjalën perimetër dhe filloi u konceptuar ç'është perimetri. Sepse deri para se vinte Zoti Balla, ministër, kemi parë ministrat e arsimit, të cilët kanë thënë shkolle sigurt, shkolle e kështu, domethënë ishte një lloj euforie në mënyrën se si fshinin padashë problemin. Pra për hir të pozicionit të punës, për hir të qenies politik, fshim një problem që në fund fundit, nëse ti shkon tek një mjek i mirë, ti duhet radiografia gjendje reale, ti nuk të duhet mbulimi dhe zbukurimi, sepse janë fëmijët dhe janë brezat që po vinë. E fundit zot Softa, disa shenja që prindrit mund të dallojnë që një fëmijë ka nisur përdorimin e drogës. Mos përqendrimi. Qendrimi nervoz. Komunikimi më pak me familjen. Qendrimi më gjatë jashtë ambienteve familjare. Rënja në mësime. E gjitha janë disa element të cilët duhet të rreqin vëmendjen. Dhe e dyta është prindi që duhet marrë pjesë në takime me mësuesit. Do të jetë mësuesi që duhet kërkoj takime me prindrit. Dhe çdo të thotë komunikosh. Nuk ka rëndësi vetëm rezultatet, po dhe çfarë vëren mësuesi, sepse pjesa më të madhe të komunikimit e ka mësuesi se sa fëmia, se prindi. Se kur shkon familje vetëm do haj, do drekoj, do shkojnë në dhomë për të mësuar dhe do dalë në shkollë dhe ditës së kalon. Dhe ai ka 8 orë. Dhe duke e pasur 8 orë, jeni në gjendje të kuptosh përqendrimin, ndryshimin e karakterit, mënyrën se me kë shoqërohet. Reagimet. Gjitha këta. Dhe nëse ne nuk do kemi një lidhje familje-shkollë dhe patjetër edhe struktura të tjera të cilët janë për parandalimin siç është policia e shtetit, patjetër që ky është një fenomen i cili po vjen dhe po rritet sigurisht edhe vende bashkimit evropian. Numri i të humbëve e jetë humbur në bashkimin evropian ka ardhur duke u rritur sidomos për 2024. Dhe shqetësimi më i madh që ato po ngrejnë sot është përdorimi i drogave me bazë sintetike, e cila ka krijuar një dëm. Shiko, para 2-3 vjetësh në Gjermani arritën të krijojnë një laborator dhe ju ofrua të gjithë personave që kush do të bëj prova për lëndën që konsumon të vitek ne. Ishte një minore zgjuar për të parë. Sepse çfarë duke bërë përzierje siç janë koktejlet, përdorin përdorimi disa lloje drogave, sistemi nervor fillon të shkatërrohet. Dhe krijon një shoqëri e cila fillon bëhet e rrezikshme. Ishte aq i madh numri i gjermanëve që shkuan në këtë laborator për të bërë kontrollin e pijeve për cilat ata përdornin, saqë nuk e përballonin dot dhe detyruan ta mbyllin. Paramën evidentuar një problem, llojet e drogave dhe çfarë drogash përdorin. Dhe vende bashkimit evropian për të parë se sa është rritur intensiteti, nuk është vetëm shkolla, po janë konsumi dhe konsumin ata filluan dhe e përdorën një metodë shumë e avancuar është që në mbetjet, po themi të ujrave të zeza, janë gjende të marrin kampione dhe të përcaktojnë sa përmbajtje droge ka dhe cilët janë drogat që përdoren. Dhe kush janë kuartieret apo vendet që ka. Nëse ato janë gjende të përcaktojnë të zonat. Qëse do të hynim Tiranë, do të gjenim cila zonë ka më shumë koncentrim të përdorimit të lëndëve narkotike. Pra o janë banorët, o janë lokalet. Gjende një mënyrë për të gjetur këtë gjë. Dhe pastaj fillojnë nërmet analizave, po themi shkojmë dhe deri te kontrollet dhe goditit. Dhe kështu dalim në statistika, shifra, numra që na pasurojnë. Po sepse për na mungojnë statistikat. Për shumë, 2023 është shumë pak, 2024 nuk po flitet më. Gjithmonë më pak po japim statistika. Ndërkohë që të pasurosh një realitet, nuk është dobësi, është forcë. Patjetër. Sepse në këtë mënyrë do kemi mundësi që ne të kurojmë problemin, sepse kurimi i problemit ka të bëjë me gjeneratat që do vinë.
Faleminderit shumë zotë Sofra. Gjithmonë për mendimin dhe profesionalizmin tuaj. Ndërkohë ne do të shkojmë në një shkëputje të shkurtër, kthehemi vetëm pas pak, flasim për ditën ndërkombëtare të përkthyesve.